rrugët kryesore në Durrës gjatë këtyre ditëve po përballen me një fluks automjetash. Ndonë se sezoni veror ka përfunduar dhe shkollat nuk kanë filluar. Shkak për radhët e gjata janë bërë punimet për rehabilitimin e disa segmenteve kryesore rrugore. Drejtuesit e mjeteve, për të eliminuar këto segmente, zgjedhin rrugët dytësore duke bërë që jo rallëherë të krijohet trafik dhe të shënohen edhe incidente. Mungesa efektive të policisë rrugore gjatë disa orëve të ditës e bën më të ndjeshme këtë problematik, e cila nuk është e panjohur në qytetin bregdetar. Ndërkohë, Durrësi është kthyer në një kantier ku nuk kuptohet nëse më shumë prishen apo ndërtohen banesa, duke shtuar pak kënaqësinë jo vetëm të drejtuesit të automjeteve, por të gjithë qytetarët.